Hashim thosë që mundet me konë doktor i manipulimeve. Edhe i kopjes shtetit edhe krejt. Po me vlerësu dikon për dituri, për pesë. Mas po këti këtë rëllja kësha atribu. Me vlerësu ajta është dikush së është i ditur, së është i përgaditur, së është i lezushëm. Se onë konstatej që i vetë është këgje i palezushëm. Shto, a mu fort i palezushëm. A eventualisht a i din me pos ofër në i farë këshiltarit lezushëm, edhe e ka o zërë, mi a absorbu, mi a transmitu ti që ka ke lezu në kuptimin e. Po vetë kështu, vetë, sa i përgaditur sa absolutisht tabula rasa. Tabula rasa. Kjo është, domthonë, eksperti. Pse? Se ka qëllu fati jonë i keqë, me konë njeri ju ma i fuqishëm në Kosovë. Ka qëllu fati jonë, tragedia jonë, populore. Me qëllu hashtë në thaë që njeri ju ma i pushtetëshëm, ma i pushtetëshëm, po thamë. Ka ma shumë ti pushtetë në Kosovë. E kjo është tragedi për neve, se sa për tjera. Për i pushtetëshëm, ja për anaj. Me më pyti mua, është njeri ma i pushtet shumë hashim thosë në Kosovë? Por disa herë edhe a i ka qenë njeri ma i votuar në Kosovë, si që po përmeni punën e Albini që është ma i votuari. Tash, kur jena të votimi, gjithë mune ka pas pos, na pak lodhë bilajde, 160.000 vota, 160.000 vota, e ka pos kështu në emision, sigur me thonë, një fare citali kështu. Pej, kur i ka morë Albini 182.000, i hupi ajo farë, a den një farë. E unë meni qështu e ka problemin e vërtit. Traumën e vërtet e ka qëtu. Qysh mune tash me dal një njeri, i cili nuk është i pushtetëshëm në kuptimin e mekanizmave, unë e kam drejturin e OKI-s, unë e kam drejturin e policis. Ju po e përshruni, zotin thotë që si njeri unë matë pushtetëshëm këtë vend, dërsa na, kur folim tash për se si është bërë qeveria hoti, do thotë, si ka mundësi një njeri ka që i pushtetëshëm, me ze arriti për o, po supozoj, me bind për një vot haqitupin. Haji Shale, da topi. Ja, në gjë. Haji Shale. Topi. Haji ju, haji. Nëse është ka që i pushtet shumë, nëse i ka këtë frenat e këti vendin në dorë, do të thëtë votat... Haji ju, haji ju. Duhet të ishin problemi me i vogël për të votat në kuvend. Nuk ishin fort problem. Kështu që edhe ju në këto, ju për tonë këtë vitë, unë mendoj që e keni exageru rolin e zëtit Thaqi. Jo, për besë. Dhe e ka përshtypjen se edhe ju e ju duhet një oponens në dajtë të cilit ju ti fokusoni krejt sulmet. A e ka kontrolu absolutisht shefin e OKI-s, inteligencës. A e ka kontrolu totalisht. Njerëzit thëshin, ja, po nuk e dim se kjo është me gjithat një figuri cili, qëfar figuri? Figuri partijës demokratike, cila do këti pavorër, por kure uhaq prej shefit OKI-s, këshiltar i presidentit Thaqi, drejt, atje, pej shefit OKI-s, këshiltar i presidentit Thaqi. Kone kontrolën aji, unë e di fort mirë, kone kontrolën aji. Pej policis, prej OKI-s, prej prokuroris, duke filluar prej krye prokurorit, cilt prokuror, cilt gjyqtar, na i dim, se na këtu jetojnë.